A je dakord edhe ti që njeriu nuk është ai sa është, po njeriu është ai sa ndihet? Flas për moshën. Në një farë mënyrë. Për moshën ashtu është bilet. Me shpirt sa vjeç jeni? Po, unë them që ti jem pak të rrike 50. Që kemë një shkrimtar, filozof, quheni si doni francez, Marcel Proust, që thonte, nuk e ka thonë për mua, po e thotë për tjerë, dhe thotë, plagen, thotë, që me thonë, plaget bujku, sepse s'ka më fugjit punoj tokën, edhe kjo është normal, dhe thotë. Nuk plagen njerëzit, si thush, intelektualet, nuk pëfuz vete, në përta fasje. Po, po, po. Intelektualet, si jetojnë me moshën e mendimit vetë. Sa koke kapacitetin për t'u azhërnu, për t'u adaptu me kohë dhe reja, do ndjesh aq. Qofse mund t'jesh dhe 20 vjetë, që në qofse me ndonë si ato 60 vjetë për parë, aq je. Je mbrapa, je i vjetëruar, je i plakur për e kohë. Mund t'jesh edhe kaqë sa jam unë, 64 jam unë, për eksaksi. Mund t'jesh kaqë dhe mund t'vazhdosh të dëgjosh stonsot, mund t'vazhdosh bësh punë tjerat, me ndosh je i vlefshëm për vetën, për familjen tënde, për vendin tënd, edhe për vendin tënd, se mirë ke që jam njëri publik, se nuk është puna, për kalamajt e vetë gjithë janë, zotë.